dhe pasi të largohen, që janë me detyrë prokuror në prokurorinë e posaçme, dhe pasi të largohen, mund të jenë prej shantazhimit, unë nuk besoj se nuk ka. Kemi sërish shkëputje me zotin Hoxha me cilin po flisja në lidhje me atë që ndodhi ditën e sotme mbi raportimin e kreu të SPAK zotit Dumani në këshillin e lartë të prokurorisë, aty ku ka përshfaqur punën e institucionit që ai drejton në vitin 2023, po ka ngritur gjithashtu edhe një sër shqetësime në formën e kërkesave, ku siç e thamë edhe pak më parë, kufiri monetar për hetimin e korrupsionit, vendim për të cilin në fakt do të kishte edhe një rregullim për sa i përket numrit të agjentëve të BKH-s, pra një menaxhim më të mirë të burimeve njerëzore, por edhe mbi mandatin e prokurorëve. Ai thotë se nën prokuror në momentin që flasim në SPAK do të përfundojë mandati, a do të jepet mundësia Është për okay. rikandidim apo jo? Po. Avokat, rikthehemi edhe një herë. Po. Dhe patjetër që në Republikën e Shqipërisë puna e prokurorisë posaçme është një punë e re, por nuk ka filluar me prokurorinë e posaçme, duhet thënë që edhe ish prokuror të prokurorisë së krimeve të rënda deri diku kanë pasur një punë tepër të lavdërueshme, pjesa dërmuese e tyre dhe më pas janë larguar nga vettingu. Dhe sot ecin rrugëve të Tiranës duken të qetë dhe të patrazuar dhe pa shqetësuar nga askush. Mos harrojmë rastin e zotit Beci për shembull, i cili sot është një avokat i nderuar në punën dhe profesionin e vet dhe nuk besoj se është kërcënuar apo kandosur. Ai ka pasur plot raste të krimit të organizuar, ka dhënë me qindra vite burgim dhe sot ecën i pa shqetësuar dhe i pa kanosur nga askush, të pak të ndoj kishte bërë prezente zoti Beci, por edhe shumë prokurorë të tjere të cilët janë të larguar si zoti Muqi, që kanë dalë avokatë Mirë, ama duhet ta dhe themi, gëzojnë presioni profesionin edhe të një. çështjet, dosjet që janë gjykuar kohëve të fundit me reformën drejtësi nuk kanë krahasuar me atë vite më parë. Dhe përgjësia e prokurorëve është Jo, sigurisht më e domosdoshmë. madhe, edhe presioni gjithashtu. Ky është perceptim publik i lirë, pasi edhe ata kanë qenë në persona të nderuar në punën e tyre, Jo, kanë absolutisht, dhënë po. vite burgim sa kanë dashur, por perceptimi publik tashmë për spakun është më i lartë se për ish prokurorinë e krimeve të rënda. Por jo domosdoshmërisht se perceptimi lidhet drejt për së drejti me realitetin. Edhe ata Mirë, kanë po kur e dënuar kërkon kreu i njerëz të SPAK, cilët do kanë thotë që qenë. nuk është vetëm perceptimë, kur kërkon mbrojtje një lloj trajtimi të veçantë për prokurorët. Tani, në prokurorinë e posaçme paguhen 670.000 lekë të reja ose 6.700.000 lekë të vjetra. Një prokuror i prokurorisë posaçme ka gëzuar arsim 7 vjete, ndërkohë që një mjek duhet të arsimohet mbi 12 vite, specialist, dhe ka një pagë prej 130.000 lekësh. Tani prokuror të prokurorisë posaçme nuk na bën vezën e kuqe që ne do t'i mbajmë në shpatulla gjatë gjithë vitit, gjatë gjithë jetës. Po bën një detyrë të caktuar, e kanë marrë përsipër sipas kushtetutës dhe ligjit, dhe patjetër që kur të mbarojë mandati i tyre do shkojnë prokuror siç janë gjithë të tjerët. Të gjithë kanë të drejtën e karrierës me të gjitha dhe Shqipëria ka treguar që prokurorët dhe gjyqtarët nuk janë vrarë, nuk janë kanosur, nuk janë kërcënuar dhe nëse kanë pasur diçka nuk ka qenë serioze, i vetmi të paktën me sa di unë, i vetmi gjyqtar i vrarë është i ndjeri Konomi, edhe ai është vrarë në rrethana misterioze, por jo për shkaqe që lidhen me detyrën. Kështu që krimi i organizuar në Republikën e Shqipërisë nuk është aq i organizuar sa që të ketë vendosur dorë mbi prokurorën dhe gjyqtarët. Të paktën për gjëra që i di konkrete dhe që i shikoj me sytë e mi, nuk kam nevojë të më thotë dikush tjetër i lirë. Sepse shoh këta persona, të cilët kanë dhënë me qindra vite burgim, njo personat edhe i kam mbrojtur dhe kur i kam parë në bar, thisht i kam përshëndetur dhe asgjë tjetër. Kështu që kjo Shqipëria jo nuk është kaq e rrezikshme sa që pretendohet dhe jeta e gjyqtarëve dhe prokurorëve të paktën sipas mendimit tim nuk është vendosur asnjë ditë në rrezik serioz dhe real për jetën e tyre. Pastaj gjithë të tjerë patjetër që do kërkojë. Problemi është nuk është se çfarë kërkon prokuroria e posaçme. Problemi është që mos dalin nga shinat e komentit, nuk është se çfarë kërkon prokuroria e posaçme. Ajo që vendos është gjykata. Do t'i kthesh atë statistika e pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara. Po, dhe të konfiskuara. Të jeni të bindur që pjesa dërmuese të tyre janë vetëm statistika.
sepse në prokurorinë e posaçme dhe në gjykatën e posaçme janë konfiskuar pasuri të pretenduara të një organizate kriminale ose të një grupi të strukturuar kriminal, por që është sekuestruar pasuri e marrë me ligjin 7501 dhe e vllajt. Pra janë disa nonsense juridike që nuk kanë kuptimin më të vogël dhe të jeni të bindur që Shqipëria në gjykatën europiane të drejtave të njeriu, pasi të përfundojë gjithë kalvari i gjykimit në gjykatën e shkallës parë, gjykatën e apelit posaçëm, gjykatën e lartë dhe gjykatën kushtetuese, do marrë disa goditje të jashtëzakonshme në lidhje me zbatimin e ligjit antimafia dhe me aktin normativ të famshëm OFLEN. Pra, avokat, Në nuk duhet këto ta masi kushte, me sekuestrimet punën e suksesshme apo jo të SPAK. shiko, jeta e njeriu nuk mund të kthehet në statistikë, Ilir. Nëse unë kam pasur rast ose plot kolegët e mi kam pasur rast në prokurorinë e posaçme, ku në 50 milion lekë të reja nuk ju justifikonin 10 milion lekë të reja, dhe për 10 milion lekë të reja është sekuestruar e gjithë pasuria. Të pak në ktheja 20 milion lekë që i ka të justifikuara, mbaja ato 10 milion lekë. Nuk mund t'i marrësh jetën njeriu në një vend që informaliteti është në masën 40%. Në këto kushte, duhet të kjetë një disbalancim, sepse edhe Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriu t'i ka tërhequr vëmendjen shpeshherë Republikës së Shqipërisë, me gjitha të që orazi për hatër të disa statistikave në fund të vitit, i bëjmë këto që themi. Si mund